Një mbrëmje e çuditshme dhe emocionuese, shokët e tij nuk mund ta besonin atë që po ndodhte para syve të tyre. Luizi, ylli i njohur i muzikës, ishte aty, i pranishëm dhe i afërt, duke bërë që ata të ndiheshin sikur po ndërrojnë jashtë kohe. Shumë herë kishin dëgjuar zërin e tij të jashtëzakonshëm në radio dhe televizor, por të ndiheshin pjesë e një momenti të tillë të veçantë ishte e pabesueshme. Fakti që një nga miqtë e tyre, një person i njohur dhe i dashur nga të gjithë, ishte aty me ta në një ngjarje të zakonshme, i bëri ata të ndjehen të mahnitur dhe të lumturuar njëkohësisht. Sytë e tyre kërcenuan prej emocionit dhe buzëqeshja e gëzuar shfaqej në fytyrat e tyre. Ata treguan shenja të padurueshme të befasimit dhe kënaqësisë për të qenë pjesë e kësaj kohe të papritur dhe të mrekullueshme, ndërsa fëmia i vogël i një prej tyre priste krahët e tij, Luizi ndihej si një figurë mbrojtëse dhe inkurajuese për të. Ai i kujtoi miqtë e tij se përveç karrierës së tij të shkëlqyer në muzikë, ai ishte edhe një baba i përkushtuar dhe një njeri që i kushtonte kohë dhe dashuri familjes së tij. Ndjenjat e sigurisë dhe mbështetjes që shfaqte në këtë moment treguan se për Luizin, të qenit një prind ishte një privilegj i veçantë dhe një detyrë e shenjtë. Së bashku me shokët e tij, Luizi ndihej si një person i dashur dhe i respektuar, i cili nuk kishte harruar origjinën dhe rrënjët e tij. Ai u kujtoi të gjithëve se ndjenjat dhe vlerat e vërteta janë ato që e bëjnë një person të veçantë dhe të paharrueshëm, ndërsa karriera e tij ishte vetëm një pjesë e historisë së tij. Një atmosferë e ngrohtësisë dhe krenarisë mbretëronte në atë moment, ku Luizi u bë një shembull për shokët e tij dhe i përbashkëti për djalin e tij të vogël.